7 persone janë arrestuar në pikën kufitare të qafthanës në Pogradec me akuzën për shpërdorim detyre e korrupsion. Bëhet fjalë për 2 punonjës policie të pikës kufitare, 2 doganier dhe 3 persona të tjerë në akuzën për shpërdorim detyre e korrupsion aktiv dhe pasiv dhe kontraband me mallrat të tjera. Julian Hila, Bule Hila dhe Florenc Gega nga Librazhdi u kapën në flagrancë ndërsa u tonin me mjetet të ndryshme në hyrje të territorit shqiptar, duke transportuar mallra ushqimore të futura kontraband nga pika e kalimit kufitar të qafthanës duke shmangur detyrime doganore konform ligjit. Për veprën penale shpërdorim detyre dhe korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, u arrestuan inspektor Arjan Hajrullah, ndihmës specialist kontrollor, inspektor Fisnik Mahmutllari, trup shërbimi dhe 2 doganierët Vladimir Bardhi e Julian Poçe. Sipas pamjeve filmike, punonjësit e policisë kufitare në bashkëpunim me punonjësit e doganës në këmbim të parave kanë favorizuar 3 personat e arrestuar në kalimin e mallrave kontraband pa kryer procedurën e zhdoganimit. Policia ka sekuestruar 3 automjete, 9 aparate celular, sasi blera shmonetare të përfituara në mënyrë të kundraligjshme nga aktiviteti i kontrabandës në ambientet e punës, sasi e konsiderueshme e mallrave ushqimore dhe pijeve të ndryshme, si dhe mallra të tjera.